Rusia i bëri thirrje Shteteve të Bashkuara që të qartësojnë ato që i cilësoi si sinjale kontradiktore lidhur me rinisjen e testimeve bërthamore, duke thënë se një hap i tillë do të nxiste përgjigje nga Rusia dhe shtetet e tjera. Javën e kaluar, presidenti amerikan Donald Trump urdhëroi ushtrinë që menjëherë të rinisë procesin për testimin e armëve bërthamore. Megjithatë, ai nuk e bëri të qartë nëse bëhej fjalë për testime të raketave me kapacitet bërthamor apo rinisjen e testimeve që përfshin edhe shpërthime të bombave bërthamore. Të dyja vendet nuk kanë kryer për më shumë se 3 dekada testime me shpërthime. Nëse bëhet fjalë për këtë të fundit, do të krijonte dinamika negative dhe do të nxiste shtetet e tjera që do ndërmerrnin hapa si kundërpërgjigje, përfshirë Rusinë, tha zëdhënësia e Ministrisë së Jashtme ruse Maria Zakharova. Për momentin ne vërejmë se sinjalet që vijnë nga Washingtoni, që po shkaktojnë shqetësim të justifikueshëm në të gjitha anët e botës, mbeten kontradiktore dhe sigurisht duhet të qartësohet kjo çështje, tha ajo. Duke përmendur mungesën e qartësisë rreth planeve amerikane, presidenti rus Vladimir Putin të mërkurën udhëzoi zyrtarët e lartë që të përgatisnin propozime që Rusia të zhvillojë një testim të mundshëm bërthamor në përgjigje të çdo testimi amerikan. Rusia dhe SBA kanë arsenalet më të mëdha bërthamore në botë. Traktati i fundit që ka mbetur mes Washingtonit dhe Moskës, që kufizon numrin e kokave strategjike bërthamore në të dy anët, pritet të skadojë për 3 muaj. Putin ka propozuar që të dyja palët të vazhdojnë të respektojnë kufitë e traktatit edhe për një vit tjetër, por Trump nuk është përgjigjur ende zyrtarisht ndaj kësaj ideje.